Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju përshëndes nga studiot e Radio Televizionit Ora, ku jemi gati për të nisur emisionin Kjo është koha. Jemi sonte në ditën e 18 muajit Ramazan, sipas kalendarit hënor, kemi kaluar më shumë se gjysmën e këtij muaji dhe kjo do të thotë që kemi kaluar edhe më shumë se gjysmën e sureve në të shkruajtura dhe të futura brënda librit të Kuranit. Pa dyshim që kemi akoma ditë për para, po shkojmë drejt 10 dishit të fundit të këti muaj të madërishëm, ku pa dyshim edhe suret vinë edhe bëjmë më të shkurtra, janë më me shumë informacion dhe besoj se edhe këto ditë që kanë mbetur, përsëri do të kemi biseda interesante me tëftuarit në studio. Sot kemi parashikuar të flasim për disa sure dhe tëftuar për të folur për të sure, kam kënaqësinë të kem përsëri doktor Ferit Pikun, me të cilin do të diskutojmë rreth këtyre sureve. Unë juftoj që të ndjekim materialin që zakonisht transmetojmë për para fillimit të bisedës son dhe rikthehemi përsëri në studio. Jemi rikthye përsëri në studio, gati për të njësu bisedën, si që edhe ua bërë me dije, kam kënaqësi të kem tëftuar të mbrëmje për të diskutuar rreth sureve të Kuranit, hoxhën e nderuar Ferit Piku, të cilit i uroj mirëseardhjen. Faleminderit. Mirëseardhje, kënaqësi që rishihemi përsëri. Ndërkohë që kemi disa sure sot për të folur, prandaj do të dëshiroja që të jeni më një herë në temp për të mos humbur kohën dhe të jalem kohën diskutimeve mbi secilën prej tyre. Surja e parë për të cilën do të flasim është El Kasas. Unë dua të qëndrojmë pak te titulli. Çfarë do të thonë ka dhe cila është arsyeja që ka marrë kjo sure këtë titull? Me emrin e Zotit Mëshirues, Mëshirbërës, Mëshirplot, siç e përmendën hyrje, jemi tashmë në gjysmën e dytë të muajit Ramazan, një gjysmë e parë që kaloi shpejt dhe një e dytë që do të kaloi më shpejt, por shpresojmë që gjitha ka qenë një eksperiencë shumë pozitive edhe për trupin ton, edhe për shpirtin ton, dhe shpresojmë që të dalim njerëz më produktiv, më pozitiv në shoqërinë ton. Sa i përket të surëve për cilët do flasim sonte, surja El Kasas do thotë surja e historive, e ngjarjeve. Kjo për arsyen se ajo në përgjithësi përfshin ngjarje nga popujt e kaluar, nga profetët e kaluar, siç dihet rreth 1/3 e Kuranit famlart janë ngjarje dhe histori nga popujt e kaluar. Historia është e rëndësishme edhe për të tashmen, edhe për të ardhmen. Dhe qëllimi i përmendjes së këtyre historive në Kuranin famlart ishte përkujtimi që Zoti i bën të profetit të tij Muhammedit alayhiselam për historitë e vëllezërve të tij para ardhës, ishte për të treguar fundin e atyre që nuk kishin besuar në këta profet, një farë paralajmërimi edhe për banorët e Mekës dhe për të gjithë ata që nuk e besojnë librin e Zotit, dhe ishte një mesazh për të nxjerrë mësime për këtyre historive. Prandaj historia ka qenë është dhe ka përqenë gjithmonë e rëndësishme, por është edhe për ne, për lexuesit e por varet pastaj njeriu si i qaset asaj historie dhe çfarë mësimi është ndier prej saj. Kjo është padyshim edhe arsyeja që një sure ka marrë emrin historit apo ndodhit. Ndërkohë që pikërisht te kjo sure un kam shkëputur ajetin 12 i cili flet për një moment të caktuar për njërin nga profetët, për profetin Musa, në kohën që ai ishte akoma i vogël dhe thotë: ne bëm që ai të mos pranonte asnjë mëndesh. Kështu e motra i tha atyre që kishte birësuar Musain, a doni t'ju gjej një familje e cila do të kujdeset për të duke e edukuar me kujdes. Kështu ne e kthyem atë te nëna e vet që ajo të gëzoi e të mos pikëlloi dhe që ta dinte se premtimi i Allahut është i vërtet, por shumica e njerëzve nuk e din. Unë lexova dy ajete, por ndërkohë pyetja ka të bëjë a ka, le themi, mirësi, a ka vëmendje, ka kujdes fakti që një fëmijë të vogël, i cili mund të rritej me shumë mëndesha, do të them me shumë gra në oborin e faraonit, ishin të gjitha mundësitë që ai të gjente kujdesin, Zoti e ktheu përsëri tek nëna. A ka një lidhje specifike, do të them, për të formuar një njeri, sa i rëndësishëm është edukimi që vjen prej nënës? Kjo sure flet në detaje për historinë e profetit të madh, profetit Musa, i cili është nga 5 profetet e mëdhenj të Zotit, përndryshe është ai që bashkëbisedonte drejt për drejt, fliste drejt për drejt me Zotin e gjithësisë. Edhe fillimi i surës është shumë i bukur kur flet për vitin ku lind Musa, edhe rrezikun që i kanë nosë këtij fëmijë dhe shumë fëmijëve të tjerë,
sepse ishte viti ku faraoni kishte dhënë urdhër që të gjithë fëmijët me shkujt djem do të ekzekutohen, por nëna e tij me inspirimin e Zotit, pasi e ushqieu atë, e hodhi atë në lumë dhe Zoti në atë moment i premtoi asaj, hidhe, mos ki frikë se ne do të ta kthejmë atë ty. Madje do t'i japim atij një të ardhmë shumë të madhe, shumë të ndritur. Ky ishte një premtim hyjnor. Fëmia duke i ikur nënat për ta larguar nga rreziku i ekzekutimit, caktimi i Zotit e çon atë në derën e atij personi që kishte dhënë urdhër që të ekzekutojnë fëmijët. Pra tamam aty ku jepeshin vendimet. Por Zoti ka ushtarët e tij, edhe ushtari i Zotit mund të jetë dhe armiku më i madh i Zotit, siç ishte faraoni. Ai në këtë rast ai shërbeu thjesht caktimit hyjnor dhe ishte ai kujdestari dhe ai që e rriti dhe u kujdes për fëmijën. Si do ta çonte Zoti në vend premtimin që i dha nënës së Musait që ne do ta kthejmë atë aty dhe do ta bëjmë prej të dërguarve. Në këtë formë që fëmia, të cilin ndoni në çdo formë ta ushqeni sepse ai nuk po pinte dhe filloi të dobësohet, nga frika që fëmia mund të rrezikonte dhe mund të vdiste, bashkëshorti e faraonit insistoi që të gjen mendesha, siç e përmenden në pallatin mbretëror kishte shumë mendesha, por Zoti atij ja bëri të ndaluar që të mos pi qumësht tek asnjë nën, tek asnjë mendesh. Në këtë moment, motra e Musaj, që ishte më e madhe në mosh, e cila e kishte gjurmuar historinë, ju tha atyra, aty tregoi një familje, e cila mund t'ju shërbej, mund t'ju azjidh të hallë, dhe ata janë njerëz të kujdesshëm, janë njerëz. Do ka futur edhe edukimin si term, edhe pjesën e edukimit, do të kujdesen për të dhe kam për ta edukuar atë. Madje këtu ka shumë detaje, se kjo është nga historitë e bukura, shumë të bukura, të Kuranit famlart, kur ata pyetën ç'ne kjo nën, nëna jote që paska qumësht të ushqej, tha kemi vllajin i cili ka lindur vjet, sepse Haruni kishte lindur një vit më përpara. Dhe ishte viti që nuk ekzekutoheshin fëmijët. Pra ishte një fëmijë që pinte qumësht tek nëna e tij, edhe kjo u bë sebeb që ata ta kthejnë. Edhe Zoti e mbajti premtimin e parë të dhënë nënës Musait, e cila bëri një akt, më thënë, shumë të madh, që s'mund ta bëjë nëna pa inspirim prej Zotit të gjithësisë, ja ktheu fëmijën nënës së Musait, dhe premtimin e dytë pastaj Zoti e realizon më vonë për dhënë ato prej profetëve. Ndërkohë që është një ajet tjetër, ajeti 48, shumë interesante edhe ky, pasi u erdhi e vërteta prej nesh, ata thanë, përse nuk i është dhënë Muhamedit diçka e ngjashme me atë që i është dhënë Musait, por a nuk është se mohojnë ata se çfarë i është dhënë Musait, duke thënë këta, bëhet fjalë për Teuratin e Kuranin, janë dy magji që mbështesin njëra tjetrën, ne nuk besojmë asnjërin prej tyre. Padyshim që pyetja që lind kur lexon këtë ajet është ka të bëjë me faktin që si ka mundësi që edhe pse për më tepër banorët, le të themi, popujt e atyre kohëve që i kanë patur profetët apo i kanë patur librat, kanë qenë në momentin që kanë zbritur librat, edhe pse i shihnin mrekullitë me sytë e tyre apo i preknin me duart e tyre, prap nuk arrinin që të udhëzoheshin, po gjenin, le të themi, arsye dhe justifikime të ndryshme për të mos u drejtuar. Mandin e themi që besimi është në zemër. Zemra është ajo që merr vendimin për të besuar ose për të mohuar. Logjika në këtë rast mendja e njeriu thjesht është në shërbim të kësaj, mund të kontribuojë për mirë, por mund edhe të nështrohet asaj vendosjes pra urdhi që merr zemra. Prandaj edhe historitë e popujve të kaluar apo të profetëve të kaluar, kërkesat që ata kanë bërë për të parë argumenta, shenja njëra pas tjetrës, nuk kanë qenë kërkesa për të qetësuar zemrën, për qetësuar mendjen, por ka qenë si pretekst që ata të mos besojnë. Ata i kërkuan profetëve Zotit më përpara që të shfaqeshin engjët, i kërkuan atyre që mundësisht të dilte edhe Zoti përpara syve, i shoqëruar nga engjët e tij dhe thanë, atëherë do ta shikojmë nëse besojmë apo jo. Historikisht popujt që nuk kanë besuar kanë nxjerrë të tilla trillime, të tilla pretekste për kërkuar argumenta. Por faktikisht në asnjërin prej rasteve ata nuk kanë besuar. Përkundrazi, edhe pasi është shfaqur argumenti, siç e kanë kërkuar ata, ata kanë vazhduar në insistimin e tyre, siç ishte rasti i Musait, kur ata në fund, kur ai u tregoi gjithë shenjat e Zotit, mrekullit, thanë kjo është një magji e madhe, magji e dukshme. Të njëjtën gjë i thanë edhe profetit Muhammed alayhis salam, kur ai u lexonte Kur'anin famlart, i cili ishte i mahnitshëm, dhe ata mahniteshin nga leximi i Kuranit, në vend që të ndikohen për kësaj, ata thanë kjo është një magji, është e njëjta magji që i patë zbritur dhe Musait.
janë popuj që janë shumë largë njëri tjetrit në distancë kohore, por me të njëjtën smundje, me smundjen e zemrës, edhe kur zemra është smur, syt nuk shikojnë, veshët nuk dëgjojnë, edhe mendja e njeriu nuk arrin të kuptojë mesazhin. Po që disa sa ka qenë distanca kohore midis popullit të profetit Muhammed paqja e Zotit qoftë me të dhe Musait, por besoj që me mira vite, ndërkohë që me ne është më ngushtë koha. Dhe mendoj që kjo sëmundja vazhdon, ekziston edhe sot në shoqërinë e ditëve të sotme, dhe ndoshta kjo është arsyeja që edhe Zoti i ka përmbyllur, le të themi, mrekullit. Nuk ka më as profet dhe as mrekulli, sepse njerëzit përsëri do të sillen siç janë sjellë në mënyrën që ne kuptojmë nga të gjitha këto histori. Ndërkohë që ka një tjetër histori brenda kësaj sureje, e cila mban emrin ndodhjet historitë, historia e Karunit. Çfarë është arsyeja që ndoshta për herë të parë edhe të vetme nuk e gjejmë në një sure tjetër? Cila është arsyeja që është futur te kjo sure dhe çfarë do të thonë ka kjo histori? Thuhet që faraoni është simboli i arrogancës, i pushtetit, i pushtetarit arrogant, i cili edhe kur shikon shenjat e Zotit përkundrazi, do të thënë në vend që të reflektojë, ai vazhdon në arrogancën e tij dhe kjo arrogancë e shkatron atë në fund, e mbyt atë në fund. Ndërsa Karuni, i cili dhe ai është në kohën e profetit Musa, është simboli i pasanikut arrogant. Ati që Zoti i dha shumë mundësi materiale, aqë shumë pasuri, sa që njëhet që është njeriu që ka patur pasurin më të madhe në botë, sa që pasurin e ti, si që thot vetë Kurani famlart, ushtrit, apo devet, apo mushkat, kuajt, manin qelsat, ishin, më thënë, karvani që manin qelsat e thesarve të ti, nuk fletë për pasurin e ti, vetëm për qelsat e thesarve, por ai në vend që këtë mirësi t'ia kthej Zotit, i cili është dhuruesi i pasurisë, tha këtë e kam fituar me djersën time. Kjo është nga aftësia dhe zgjuarësia ime, dhe kur ati ju fol që kujtoj Zotin, reflekto për këtë mirësi që t'ka dhënë dhe bëj mirë si Zoti t'ka bërë ty mirë, tha këtë e kam nga aftësitë mia, e kam nga mundi im, nga përpjekja ime. Në momentin kur ai u bë sprovë për njerëzit e thjesht, kur ata pan këtë të pasurije, pushtet kaq të madh dhe këtë arrogancë, thanë, as sikur dhe ne të ishim si Karuni, atëherë në momentin ku ky bëhet sprovë për pjesën tjetër të popullit, Zoti atë e shkatëroi dhe gjithë pasurinë e tij, shtëpinë e tij, çfarë kishte, e shkuli prej vendi dhe e përplasi. Do të thotë nuk ishte mos mirënjohja, po ishte momenti që ai mund të bëjë si shembull i keq negativ. Në këtë kuptim, si e krahasoni, le të themi, me një nga historitë e surës Kef, do më thënë, ku edhe aty ka një moment ku një i pasur ishte mos mirënjohës në këtë rast? Ka shumë më njërës mos mirënjohës se ka përmendur Kurani famlartë. Karuni është simboli dhe është kulmi i pasurisë. Nuk ka njëri që ka patur pasurisë, është ka patur Karuni. Si që përmende, nuk ishte thjeshtë arroganca ose mos mirënjohja, po ishte momenti kur ai u bë sprovë për pjesën tjetër, dhe u bë sprovë për besimtarët. Sepse, kur njerëzit i folën Karunit që kujto Zotin dhe bëj mirë, ai vazhdoi të insistoi, atëherë një pjesë tjetër, pjesa po themi që është më delikate, më e dobët, duke parë një sprovë të tillë, filloi të lëkundet në besim dhe thanë, as sikur dhe ne të kishim, sikur kishte Karuni, se thanë me siguri që këtë e do Zoti këtë njeri. Jo më kotë ja ka dhënë të pasuri, atëherë Zoti shkatroi atë dhe i tregoi pjesës tjetër se nuk është çdo gjë që shihni, nuk do të thotë që Zoti e don diçka. Edhe këta vetë si tregon ajetet në vazhdim, këta bohen shumë pishman për fjalën që kishin thënë dje, e thanë, shqyrë që Zoti nuk na dënoi me atë që thamë. Në të vërtetë nuk qen ka, më thën, çdo gjë sikur duket, por mund të jetë. Pasuria nuk është kriter që ti i ke punët në regull me Zotin. Të kohë që janë edhe disa jetet të tjera të cilër flasim për udhëzimin edhe si mund të ruhet ai, ne kemi patur rast për të folur edhe në suret të tjera për udhëzimin dhe dijet se nga vjen edhe si mund të ruhet ai. Dhe unë do juftoja që të shkonin tek surja tjetër, tek surja Ankebut, e cila përfimi saj është shumë interesant. Cila është arsyeja që këtë insekt Zoti e ka futur në Kur'an duke i vënë një titull surës? Emërtimi i surëve, ndoshta edhe kemi përmendur, është emërtim që është profetik, është autentik i vendosur nga profeti Muhammed alayhiselam. Një surë mund ta marrë emrin nga një ngjarje që ndodh
natësure. Apo nga brendësia asaj surje, apo qoftë nga një verset i vetëm, nga një shembull që ka përmendur Kurani famlar brenda asaj surje. Surja Ankebut do thotë surja e Merimangës. Kaptina e Merimangës, sepse në një prej citatave kuranore, ku me siguri do të kalojmë, Zoti përmend shembullin e Merimangës ku thotë ata që ju i lusni, i lutëni atyre dhe pritni dobi prej tyre, thotë i ngjaj dhe harroni Zotin, i ngjaj shtëpisë së Merimangës. Dhe ka marrë si simbol të dobësisë. Ja, më e dobët thotë është shtëpia e Merimangës nëse ata do të nxjerrin mësim. Kjo është një shembull që e ka sjell Kurani famlart, është një verset brenda kësaj surje dhe surja flet paka shumë për sprovat. Thonë që sikur është rrjeta e Merimangës, në pamje të jashme që duket se është shumë perfekte, dhe me vërtet është perfekte, por ai mbrendësi është shumë e dobët. Edhe nga aspekti fizik, edhe nga aspekti i familjes që ka një Merimangë, sepse ndoshta e përmendim pak, është mbrendësia ka shumë dobët familja e Merimangës, pasi dihet që femra sapo, më thënë, ka kontakt me mashkullin e shkatron dhe e vret atë, pastaj fëmijët që lindin vrasin nënën e tyre, pastaj vrasin ata, vrasin njëri tjetrin. Është familje vetë shkatëruese, e cila zhvillohet duke shkatëruar. Mirë, po ajo rrjeta e Merimangës në pamje të jashtme të bën është sprov kur e shikon. Thot shumë prej gjërave që ju ndiqni në këtë botë, thot Zoti, shumë prej gjërave që ju i mbështeteni nuk janë gjë tjetër vetë se si puna e rrjetës së Merimangës, do thënë. Do të mbeteni aty dhe do shikoni që është rrjet shumë e dobët. Shumë e dobët. Nuk është e aftë të mbaj veten e saj dhe jo më ata që merr përsipër. Ndërkohë që ju me të drejtë thatë që gjetet lidhje midis provave që i vijnë njeriu edhe titullit apo mënyrës se si është përdorur Merimanga dhe rrjeta e saj si sprov për njeriu. Dhe po të shikojmë ajetin numër 2, vërtet thotë, vërtet mendojnë njerëzit se do të lihen të thonë ne besojmë pa u vënë në provë, më thënë ne e përdorim edhe provë edhe sprovë. Në këtë kuptim, çfarë funksioni ka sprova, do më thënë? Ka edhe elemente pozitive në momentin kur ajo të vjen prej Zotit, si është puna e vështirësive që i ndodhin njeriu në jetën e tij? Besimi nuk është vetëm me të thënë, me të folur, me të pretenduar. Zoti me urtësinë e tij, jo se ai nuk e di se kush do të besojë dhe kush nuk do të besojë, por për një urtësi që është, ose për disa urtësi që i duhen njeriu vetë, Zoti sprovon. Siç është sprova apo prova apo provimi është ligj i kësaj jete. Nuk ka pretendim i cili merret a priori nëse njeriu nuk testohet. Ka testime, ka provime, ka intervista, ka fakte, argumenta që duhet t'jepen për çdo gjë. Sepse përndryshe jeta nuk kishte kuptim. Edhe në çështjet e besimit, njeriu mund të thotë diçka, por duhet të di që pas deklarimit të besimit do të ketë testime, do të ketë sprova. Do ta vërtetoj, domethënë atë besimin e tij nëpërmjet veprimeve konkrete. Do ta sprovojë Zoti njeriu me vështirësi, qofshin këto ekonomike, me halle, me probleme, me smundje në trupin e tij, me momente që e fusi njeriu shumë ngusht për të testuar dhe për të provuar besimin e tij. Njeriu vetë të qetësohet, jo se Zoti do të surprizohet për këtë. Në fund ai e di përfundimin e gjithë secilit. Por kjo është e mirë për njeriu, sepse dallohen besimtarët të mirën duke u përpjekur, duke u provuar. Dhe ka thënë kjo është ligj në jetën tonë, ligj të cilin e zbatojmë në çdo hap të jetës tonë, edhe në çështjet e besimit. Njeriu duhet të di që do ta testoj Zoti. Mos thot askush që mua nuk më sprovon. Të sprovon Zoti me gjërat që ty ndoshta nuk shkojnë në përmendje. Ka teste nga më të ndryshmet, por besimtari qëndron stabil, i qetë, duke parë fundin, sepse testet dhe sprovat janë kalimtare, në fund ngelet ai sinqeriteti dhe vendosmëria e besimit. Ndërkohë ju me shumë të drejtë thatë sprova nuk ka vlerë për Zotin, sepse Zoti e di si do jetë përfundimi i gjithë secilit. Ajeti 11 pikërisht thotë këtë. Sigurisht Allahu i njeh më mirë ata që kanë besuar dhe hipokritët. Domethënë vendos në një krah ata që kanë besuar dhe hipokritët. Është sprova më tepër, le të themi, brenda këtij rrethi që janë besimtarë dhe ata që bëjnë sikur janë besimtarë, pa i futur në këtë rreth edhe ata që janë mohusit. Pse i ka përjashtuar mohusit? Mohusit dhe ne e përmendëm përpara, mohusit në përgjithësi kanë kërkuar gjithmonë argumenta. Gjasme kanë kërkuar argumenta, po janë ato argumenta që ata nuk
përsëri nuk, më thënë, ata i shikojnë, por nuk duan të t'i besojnë, i dëgjojnë, prapë nuk duan të binden, sepse smundin e tyre kanë në zemër, se faktikisht për ekzistencën e Zotit, vet ai që flet, ku është Zoti, vet ai është argument, më thënë, jeta e tij është argument. Por Zoti me urësinë e tij ka lënë që një pjesë e njerëzve të jenë jo besimtar. Ashtu ata e kanë zgjedhur për veten e tyre dhe Zoti e ka lënë të lirë njeriu të zgjedhë besimin ose jo besimin. Kur vim të kategoria atyre që thonë i jemi besimtar, prej tyre do të ketë besimtar të cilët janë shumë të qartë dhe të qetë në besimin e tyre, edhe pse kanë sprova ata arrin të rezistojnë se e din natyrën e rrugës besimit, që në besim ka teste, ka sprova, dhe është një kategori e cila ka thënë fjallën e besimit për interesa, qofshin ata materiale, më interesat vogla, dhe Zoti bën dallimin e erradhave, të kjo është rëndësishme jo për Zotin, është rëndësishme për bashkësinë tonë njerëzore që të dish si jetën tonë përditshme. Ti ke shumë miqë, shumë shok, por të bie ti një sprovë dhe shikon kush është mik edhe kush është ai që ka qenë njeriu që ka patur ka ardhur me ty mbas interesit. Kjo është ligj dhe rregull edhe në jetën tonë të përditshme. Kjo është rëndësishme për ne si njerëz. Ndërkohë që edhe për të vërtetuar faktin e drejtësisë, përveç këtyre që janë hipokritë, mund të ketë njerëz që janë të dobët në besim. Vërtet e duan, po aq e kanë besimin të fortë dhe ata të themin në përballjen me sprovën, gjejnë pozicionet e tyre jo të barabartë me dikë tjetër që e ka përballuar sprovën. Për urtësisë dhe mëshirës së Zotit dhe sprova vije në nivelin e besimit. Sa më i fortë ti besimi, Zoti nuk të jep më shumë se ç'mund të mbash. Edhe kjo është për urtësive. E mrekullueshme dhe kjo, ndërkohë që unë dua të qëndrojmë tek ajeti 20, sepse ka diçka interesante ky ajet. Thuaj, udhëtoni nëpër tokë dhe shikoni se si ai e ka zënë fill krijimin. Pastaj do të jetë Allahu ai që do të bëjë krijimin e dytë. Bëhet fjalë për ngjalljen. Me të vërtetë Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Pyetja ime këtu shkon pse është krahasuar ringjallja me krijim, domethënë me krijimin e parë e ka quajtur krijimin e dytë. Pse ka barazuar këto dy momente? Momentin e parë të krijimit të gjithçkaje dhe me atë të ringjalljes. Kurani është libër shumë interesant. Ata njerëz që lexojnë Kuranin, nëse thellohen pak, do shikojnë që gjithmonë ka një bashkëbisedim mes lexuesit dhe Zotit. Dhe Zoti i flet edhe mendjes së njeriu, atij që lexon, i flet edhe zemrës së tij edhe shpirtit të tij, pse jo i flet edhe trupit të tij, nevojave të tij. Zoti vetë që i ka dhënë mendje njeriu, Zoti i ka sjell atij argumenta për t'i treguar që pas vdekjes ka një jetë tjetër, ka një ringjallje. Dhe shembujt për ringjalljen gjithmonë janë shembuj të prekshëm. Është shembulli i shiut, për shembull, që është shembull tipik. Sepse njeriu e shikon atë në jetën e përditshme. Ti thua atë se si ka qenë jeta, si do të jetë, jeta është e vështirë. Prandaj ka quajtur fillimin e krijimit që ju duhet të lëvizni, të meditoni, ta kuptoni, thotë nëse ju arrini të kuptoni që kjo nuk ka ardhur vetvetiu, por ka ardhur prej Zotit, atëherë është më lehtë, më kollajt besoni që pas vdekjes do të ketë një krijim tjetër. E ka quajtur krijim tjetër sepse bëhet fjalë për një fazë tjetër kohore. Por është një tjetër krijim, më thënë, Zoti është gjithmonë është krijues, por për ne si njerëz kjo është krijimi i parë që se kemi parë dhe ky është krijimi i dytë që akoma se kemi parë. Nëse arrim të qetësohemi tek e para dhe ne kemi të prekshme shenjat e krijimit të parë. Meditimi dhe ecja nuk është ecje vetëm fizike, është ecje edhe me mendje, është në laborator, është të zhvilloj. Atëherë e keni shumë më kollaj të besoni që pas vdekjes ka ringjallje. Dhe e bukur është se nëse këtu e ka hedhur si ide të përgjithshme, në disa sure më pas të fillojnë edhe sqarohen me dialogje konkrete, kur besimtarët e pyesnin profetin paqja dhe mëshirë e Zotit qoftë me të, se kush e ka krijuar të, kush e ka sjell të, kush do ta ringjallë të, dhe përgjigja është Zoti të thuaj që ai që e krijoi për herë të parë, ai do ta krijoj edhe për herë të dytë. Domethënë, edhe ky forcim, apo le të themi risjellje e temave, ripërsëritje, ka të bëjë me faktin që njeriu ka nevojë që t'i thuat disa herë, t'i përsëritë disa herë, le të themi, diçka për të ngulitur kur bëhet fjalë për dy çështje kryesore, për njësimin e Zotit dhe për ringjalljen, domethënë. Besimin në botën tjetër është nga çështjet fundamentale. Për fat keq një pjesë e madhe e njerëzve në botë besojnë në Zotin si krijues dhe si ekzistencë të tij dhe në marrëdhënien që kanë me Zot, por e kanë më të vështirë të besojnë në jetën e ringjalljes, në atë që është pas vdekjes. Dhe jo më kot, një pjesë shumë e madhe e ajeteve kuranore janë pikërisht për ta forcuar këtë lloj besimi, ta forcuar edhe me logjikë se ka nevojë njeriu
që ti forcohet me logjik. Thot Zoti keni shenja sa të duash, sepse nëse do të binte kjo shtyllë e besimit, një pjesë e madhe parë dhe pjesa e parë do të kishte do të ishte në funksion të asgjë. Ngjelesh të thjesht kështu në pamje në dukje si besim, por nuk do kishte fare besim brenda. Mal. Ndërkohë që nuk kemi kohë për të vazhduar tek surja tjetër, bëhet fjalë për surën Rum, unë luftoj që ta diskutojmë më një herë pas një hapësire publicitare. Dhe të nderuar teleshikues, kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar bisedën tonë. Jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar bisedën tonë. Kam kënaqësi të kem në studio Hoxhën e nderuar Ferit Piku, me të cilin po flasim rreth disa sureve të Kuranit. Dhe Hoxhë i nderuar, është radha e surës Er-Rum. Ka mundësi fillimisht titulli të na shpjegoni dhe pastaj fillon me një përveç ajetit të parë që është Elif Lam Mim. I dyti është u mundën Bizantët. Ka një thirrje që ndihet lloj entuziazmi brenda, bëhet fjalë për një betejë midis persëve, bizantëve, romakët, në kohë cili ka qenë qëndrimi i muslimanëve në këto betejë. Surja e Rum ose Rum të thot Bizanti. Me këtë emër quheshin Bizantinë. Dihet që perandoria bizantine ose romake, që ishte akoma, do të thënë të në atë kohë, perandoria e Bizantit njërën krahë dhe perandoria e Persëve janë nga perandorit që janë përplasur më shumë me njëra tjetër. Dhe Kurani flet këtu për një ngjarje e cila është larg tokës së arabëve, do të thënë, sidomos në Mekë, jeta ishte shumë monotone, nuk ishte ngjarje të mëdha, flet për diçka që ata do t'ju duheshin vite ta kuptonin se çfarë ka ndodhur, për një betejë që ka ndodhur mes Bizantit dhe romakëve, betejë në të cilën romakët humbasin. Mes Persëve dhe Bizantit, ata humbasin. Mirë po, Bizantinët ishin më afër besimit islam, më afër besimit monoteistë të Zotit, dërsa Persët ishin zjarputis, pra ishin idhujtarë. Në këtë rast, po themi, tifozët ishin të ndryshme edhe brenda arenës së Mekës. Pjesa që nuk beson të profetin Muhammed ishin tifoz të Persëve, sepse ata ishin i bashkonte idhujtaria. Dërsa pjesa e muslimanve që ishin pak në numër, u prekën nga humbja e Bizantit, sepse Bizantit ishin monoteist, ose të pak në ishin besim që besonin në Zotin e gjithësis. Dhe këtu biles e thonë që edhe Kurejshet, pra idhujtarët, talen dhe qeshin me muslimanët e parë, duke u thënë atyre që ashtu si që fituan ata, ashtu do të fitojmë dhe ne nda jush dhe ju do të humbisni. Këtu biles ka një ngjarje interesante, shoku i profetit Muhammed a.s. Kur lexoj ajetin kuranor në cilin Zoti thot në pak vite, nuk do të jetë kështu, po do të fitojnë Bizantët ndaj Persëve, dhe atë ditë do të gëzohen besimtarët me ndihmën e Zotit, me fitoren e Zotit, pra ajeti ju jep atyre si hariq që do të ndryshojë shumë shpejt gjendja. Një profeci domethënë, një parë. Dhe thot atyre nuk ka për të vazhduar gjithmonë kështu. Dhe ata i kërkojnë një far basti, i thonë, nëse është kështu, tha, le vendosim një bast. Edhe Ebu Bekri vendos atë, pranon thotë që për sa vite do të ndodhi kjo që thua ti? Tha për 5 vite. Por kaluan 5 vite dhe nuk ndryshoi gjë. Nuk u plotësua premtimi i Zotit. Atëherë ata i than atij që ti humbe. Humbe ti dhe humbi edhe Kurani juaj i cili thotë që në pak vite do të fitojnë Bizantët. Bizantët nuk fituan. Persët vazhdojnë të jenë truan fator. Kur u kthye Ebu Bekri tek profeti alayhis salam dhe tha kështu shumë ka bërë vaki, profeti alayhis salam buzëqeshi dhe i tha, po ti pse vendose 5 vite? Tja nuk e di se fjala disa në gjuhën arabe bidh sinin në disa vite është më pak se 10-ta, është nga 3-shi deri tek 10-ta. Përdoret në këtë rast. Është gabimi yt që ke caktuar 5, edhe nuk shkuan shumë vite mas kësaj, edhe fituan Bizantët, fituan ndaj Persëve, dhe nuk shkojnë shumë vite kur muslimanët fitojnë edhe në betejën e Bedrit pra ishin fitore e dyfisht. Tash kjo ngjarje është shumë e largët, edhe në aspektin gjeografik, por edhe aspektin historik nga jeta e profetit Muhammed a.s. Aty flitet për një detaj, flitet për një ngjarje që ka ndodhur dhe për një ngjarje që do të ndodhi në një hapësirë nga 3 deri në 9 vite. Edhe nëse do të ishte ky Kur'an parashikim apo imagjinat e profetit Muhammed a.s., atëherë imagjinatat nuk dalin gjithmonë të sakta. Dhe kjo ishte një argument, një tregues që Kur'ani
është prej Zotit. Ai flet edhe për të kaluarën, edhe për të tashmen, por flet edhe për të ardhmen. Një element është i rëndësishëm këtu që muslimanët gjithmonë ka emërues të përbashkët me të tjerët. Edhe emëruesi i përbashkët i muslimanëve të Mekës ishte me monoteistët, me të krishterët që ishin i tharë të librit. Dhe siç kanë edhe njerëzit e tjerë idhujtarët, kanë emëruesit e tyre të përbashkët. Është një farë mësimi që na jepet ne gjithmonë do të gjeni hapësira të përbashkëta që duhet bashkunoni me gjithë njerëzit. Dhe do të gjeni që prej tyre njerëzve ka një pjesë që janë shumë afër jush. Duhet bashkunoni me ta në çështje që janë përbashkët. Siç do gjeni edhe njerëz që i keni më largët. Kurani ka sqaruar në detaje se kush janë njerëzit më të afërt dhe kush janë njerëzit më të largët. Ndërkohë ajeti 30 është shumë interesant sepse thotë: Drejtohu me përkushtim në fenë e pastër monoteiste, natyrën fillestare në të cilën Allahu i ka krijuar njerëzit. Kaq po e lë, a mos vallë këtu në kupton njeriu në parë ka krijuar njerëzit, feja monoteiste me natyrën e saj fillestare ka ekzistuar përpara profetit Ibrahim, kur le të themi ndoshta një pjesë e madhe besimtarëve mendojnë se aty ka fillestën edhe monoteizmi. Monoteizmi është fillimi i krijimit, sepse njeriu i parë ishte monoteist. Ademi alayhis salam është monoteist. Edhe politeizmi ose idhujtaria ka filluar vonë, ka filluar me kohën e profetit Nuh, kur njerëzit pasi vdesin ata që ishin njerëz shumë besimtar, nga që ishin njerëz që me vërtet kishin lënë ndikim të madh në shoqëri, pasi vdesin ata pjesa tjetër u ndje bosh, ndje një farë boshllëku pas vdekjes së atyre dietarëve që kishin dhe menduan që pamjet e tyre që kishin ti ringjallin, të riprodhonin që kur ti shihnin ata ti kujtohej Zoti, ti kujtohej besimi. Por me kalimin e kohëve, me kalimin e brezave, njerëzit e harruan se kush janë këta dhe filluan t'ju lutën dhe t'i adhurojnë ata. Pra, monoteizmi është fillimi, politeizmi është i lindur, i ardhur gjatë rrugës. Domethënë kjo erëzon këtë teorinë që flitet sot, domethënë në jetën e përditshme që njerëzit nëse shkojnë mbrapa do shkojnë të rrënjët e tyre pagane apo politeiste. Rrënjët burimi është monoteist, është besimi tek një Zot i vetëm. Ndërsa Ibrahimi alayhis salam në kohën kur ish hapur shumë idhujtaria në nivel botëror, ajo është simboli i monoteizmit. Dhe profetët që vinë pas tij, nga që gjithë janë nga rrënjët e Ibrahimit, quhet përndryshe mund të quhet, domethënë edhe babai i profetëve. Ndërsa ajeti kuranor faktikisht mandja thot nuk thot vetëm për Ademin alayhis salam, por flet për natyrën e pastër njerëzore. Por natyra sepse çdo njeri, natyra e tij të pastër është monoteist. Lind monoteist. Lind i pastër me besim në Zotin. Por janë rrethanat ata që kushtet të cilat ja zhvillojnë apo ja shtrëmbërojnë apo krah tjetër. Është e vërtetë edhe kjo. Ndërkohë që kalojmë tek surja tjetër, Lukman. Kush ishte Lukmani dhe çfarë porosish vin prej historive të tij? Lukmani është diskutuar nëse është profeti i Zotit apo është thjesht njeri i dalluar i Zotit, por ajo që është e sigurt që Lukmani është njeri i zgjedhur i Zotit të gjithësisë, nëse ka patur gradën e profetit apo nuk e ka patur, nuk ka shumë rëndësi, por është nga njerëzit që i ka dhënë Zoti urtësinë. Prandaj ndryshe quhet Lukman e Hekim, që thotë i urtë Lukman, sepse porositë e tij janë porosi që kanë shumë urësi brenda, dhe kjo janë porosit të karakterit moral, apo çfarë lloj porosish? Çështje të besimit, karakterit moral, nga këtu nga bashkëbisedimet më të bukura që është në këtë sure, është bashkëbisedimi mes Lokmanit dhe djalit të fëmisë së tij. Baba bir, prind fëmi, që është lidhja më fort që është në këtë botë, dhe di çfarë dëshire ka prindi, edhe çfarë aspirate ka ai që të ketë fëmia i tij, por shikoni është mirë kjo është faktikisht për çdo prind, për çdo edukator, për çdo mësues, se ku duhet përqendrohet edukimi dhe cilat janë bazat e këtij edukimi. Unë mendoj që në këtë sure Lokman Hekimi, pra i urtin Lokman, ka vendosur hierarkinë dhe piramidën e vlerave që duhet ketë fëmia i tij. Ku e para në majtë piramidës qëndron besimi në Zot, duke i thënë atij mos i vendos shok Zotit, se shokvuria është padresia më e madhe që ekziston. Nëse njeriu e nis me shokvurje, me ato njësimin e Zotit, ka bërë padrejtësinë më të madhe edhe vetes së tij, edhe gjithësisë, edhe prej kësaj padrejtësie do të lindin shumë padrejtësi të tjera. Pra e nis atë me çështjen e besimit. Pastaj i tregon atij vlerën e prindërve. Direkt mas urdhrit për të njësuar Zotin i tregon detyrimin që ka ndaj prindërve. Direkt mas urdhrit për Zotin vjen urdhri për respektimin dhe sjelljen e mirë ndaj prindërve, ku i kujton atij lodhjen, përpjekjet e mundin që kanë prindrit, sidomos që ka
që kanë nëna. Pastaj, Kurani famlar shkon ati duke i Lokmani i tregon djalit të ti që duhet të jetë i kujdesshëm në smundjet e zemrës. Duke i thënë ati, mos i mendje madh, mos i arrogant, kryeneq, mos hes në tokë si kur ti ke çliruar botën. Ti nuk arrin do ta çash të tokën, nuk do të arrish dot lartësinë e maleve, sepse smundjet e zemrës janë të rrezikshme. Dhe çdo prind duhet të jetë si puna ati që teston çfarë problematika shka në zemër fëmija i ti, në fundi mëson ati etikën, sjelljen. Jo se nuk ka rëndësi, por ajo është e fundit, edhe ajo është një rezultat i gjithë tyre që janë përmendur. Nëse baza është e tillë e mirë, atëherë edhe... Fol me fjalë të ëmbla, me fjalë të buta, mos bërtit, hec qet me modestinë në tokë, nuk e mos e ngri zërin, se ti ishte për ta ngritur zërin, ka krijesa të tjera që e kanë zërin më të fortë dhe më të lartë sesa njeriu. Kjo janë, po themi, ajo boshti etikave dhe i sjelljeve që janë shumë të rëndësishme. Po shikon aty ka një piramidë. Po të ndjekim ajetet kuranore, është piramida e vlerave që një prind duhet ta përcjellë tek fëmia i tij. Shumë interesante edhe fakti që ju e nënvizuat këtë sure si le të themi si një guid orientuese në edukimin qoftë të prindërve apo qoftë edhe edukatorëve për fëmijët. Është e rëndësishme të njohim edhe natyrën njerëzore, do të them ku është i prirur njeriu për të bërë edhe edukimin sa më mirë. Por është interesante që pas kësaj sure vjen në sejdë. Ka le të themi lidhje nëse në surën e parë ju folët për formimin, për edukimin dhe pastaj më njëherë i tregon se si duhet të falenderoj. Shikoni lidhje dhe pyetja që ka të bëjë drejt për drejt me këtë sure, cilat janë të mirat e sejdës? Çfarë përfiton njeriu nga bërja e sejdëve? Surët e Kuranit kanë lidhje me njëra tjetrën, disa dietarë janë munduar të gjenë lidhjet, po disa dietarë të tjerë do thotë është e sigurt që ka lidhje, por nuk duhet të shkohet në sforcim. Për gjithë domosdoshmërisht të gjesh lidhjet me lidhjen. Sejdja është ajo që themi nënshtrimi total, që fizikisht është vendosja e ballit e hundës në tokë, po ashtu edhe e gjujmëve, po ashtu edhe e shputave të duarve, që ajo është kulmi i nënshtrimit dhe i përuljes për para Zotit të gjithësisë, dhe sejdja është nga veprime që nuk i bëhet as kujt tjetër në botë përveç se Zotit të gjithësisë krijuesit. Edhe sejdja mund të themi është ajo për rezultantja gjithë asaj vlerave që njeriu ka mësuar nga besimi i tij, vlerave morale, ka kuptuar ekzistencën e tij, dobësinë e tij, madhështinë e Zotit, edhe këtë e reflekton nëpërmjet sejdës. Dhe kjo i bëhet Zotit vetëm krijuesit, edhe është e vërtetuar që sejdja, sidomos kur bëhet me këtë qëllim, që është kulmi i dorëzimit, është një nga mekanizmat dhe nga shkaqet më relaksuese edhe të mendjes së njeriu, po edhe të zemrës së tij, po edhe të gjithë ekzistencës së tij, dhe është momenti ku njeriu çlirohet, nëse ka ndonjë hall, duke sikur çdo gjë shkarkon aty. Kjo është edhe e vërtetuar, edhe është momenti që Zoti nuk e refuzon asnjëherë lutjen e njeriu. Prandaj ka shumë njerëz që edhe gëzimin e madh e shprehin me sejdë, siç quhet sejdë falënderimit, edhe adhurimi, nënshtrimi shprehet me sejdë, por edhe dobësia, nevoja shprehet në sejdë, sepse është momenti është më i afërt i krijesës me krijuesin. Por ndërkohë që i shpjeguat shumë bukur për vlerën e madhe të sejdës, edhe në momentin që ti e kupton këtë gjë, je më i përgjeshëm në momentin që e bën atë. Fakti që bëhet rregullisht 5 herë në ditë në çdo rekat, a ka rrezik që ta kthej besimtari bërjen e sejdës si një rutinë mekanike, përkullje, ulje, domethënë, çfarë duhet këtë parasysh, domethënë, në këtë drejtim për ta mbajtur vlerën e sejdës? Rutina dhe monotonia janë pjesë e jetës njerëzore dhe ajo është rreziki gjithmonëshëm. Dhe ajo mund ndërhyjë edhe të çështjet që janë më të veçanta, siç është çështja e adhurimit, do të thënë qëndrimit përpara Zotit të gjithësisë. Prandaj gjithë porositë e profetit alayhis salam, porositë kuranore janë që veprimi i faljes, i qëndrimit apo i përkulës apo i sejdës nuk janë veprime normale. Ti po bën diçka që është shumë e veçantë. Mendo përpara kujt përqendron, mendo me kë po bashkëbisedon, mendo kujt po i përkulesh, kujt po i nënshtrohesh. Dhe e vetëm ajo që është çështë e përkujtimit. Prandaj na përkujton gjithmonë Zoti, na përkujton edhe profeti. Edhe ne përkujtojmë njëri tjetrin që mos e kthejmë në monotoni dhe rutinë. Po ajo ekziston, ai rrezik ekziston, por
më mirë është ta bëj njeriu dhe të reflektoj gjatë rrugës, se sa të thot unë, kur ta bëj, du ta bëj me vetë dije, sepse këtu ka rrezik që dhe vetë shejtani e nxit njeriu duke i thënë që ti kur të falesh, du t'jesh i kulluar, i pastër, pa gabime. Du shemë su falë. Kur t'i bësh, du të kuptosh mirë çfarë lexon, du të kuptosh lutjet. Kjo është një, faktikisht, nuk është gjë tjetër vetëm se kur vjen shkall-shkall, ndoshta edhe kjo forcimin vjen duke u bërë, nuk vjen duke mos u bërë. Duke mos u bërë, vjen duke u bërë, e thatë shumë bukur. Ndërkohë që kalojmë tek surja e fundit për cilën do të flasim sot, Ahzab. Çfarë nënkupton, edhe cila është arsyeja? Ahzab të thotë grupet, flet për historinë, një nga betejat më të vështira që ka kaluar profeti Muhammed alayhiselam dhe shokët e tij, teksa ata ishin në Medinë, kur të gjitha grupacionet që ishin kundra muslimanve, kishte prej atyre që ishin kundra me ideologji, siç ishin Qureshët, po kishte një pjesë që ishin kundra thjesht për interesa, për aleanca që kishin lidhur ata me Qureshët, të gjitha pa përjashtim u mlodhën dhe rrethuan Medinën për ta azgjësuar fizikisht profetin, muslimanët dhe Medinën që i kishte përqafuar, që pritur ata. Dhe kjo është Ahzab, pra të thotë këto grupacionet të cilat u mblodhen për të sulmuar Medinën. Dhe aty flet Zoti për detajet të kësaj betaje, për detajet të gjendjes shpirtërore edhe të muslimanëve, duke treguar detajet e tyre, një farë frike që i kapi muslimanët, dhe kjo është normale, sepse ti je besimtar, nuk do thotë mos kesh shqetësim, breng dhe frikë. Tregon pastaj edhe për një kategori për betejën e Hendekut apo? E Hendekut, për ndryshe quhet edhe Ahzab. Ahzab do thotë grupacionet, dhe profeti Muhammed për të mbrojtur prej numrit kaq të madh të ushtrisë, ishte rreth 10.000 persona, numri më i madh që ishte mbledhur kundra muslimanëve, me propozimin e një prej muslimanëve me origjinë perse hapi një Hendek, një kanal të madh, që të frenonte depërtimin e tyre në Medinë. Aty delën pahë dhe kategoria që i përmende më përpare të hipokritët, munafikët, të cilët në momentet më dopta të dorëzojnë. Nuk ju bashkuan. Edhe të bënë që të ndështosh. Por, vinë këtojnë sprovat. Sprovat janë, si që i përmendëm, sprovat që i vinë besimtarve për të matur besimin e tyre, dhe ka qenë sprovë shumë e madhe beteja e Ahzabëve, sprovat që bënë dhe dallimin atyre që nuk janë besimtar, nuk janë sinqert, janë hipokrit. Por sprova që në krahun tjetër shkatruan dhe ushtrinë e Ahzabëve, sepse Zoti ata i shkatroi me një erë dhe me frikë që futi brenda tyre. Edhe një erë e cila i ngriti çadrat e tyre dhe i detyroi devet e tyre të kthehen. Edhe detyrimisht u kthye edhe pjesa tjetër e ushtrisë. Ndërkohë, pjesë e le të themi e kalimit të sprovës apo të forcimit, a është edhe kjo që nënkuptohet tek dy ajete, tek dy ajeti 7 dhe 8. Ne lidhëm besën me ty, o Muhammed, siç bëm me profetet e tjerë, me Nuhun, Ibrahimin, Musain dhe Isain, të birin e Merjemes. Ne lidhëm me ata një besë solemne, që Allahu të mund t'i pyesë të sinqertët për besnikërinë e tyre. Dërsa për mohuesit, ai ka përgatitur dënim të dhemshëm. Kuptimi i besës, çfarë thot kjo besë e lidhur, domethënë besës dhënë Allahut. Ç'është kjo, domethënë çfarë vlerë ka pasur kjo besë? E lidhur midis këtyre profetëve dhe Zotit. Interesant fjalë marrveshja beslidhjes, se një beslidhje kanë bërë gjithë njerëzit me Zotin, me Krijuesin e tyre, kur ai ka nxjerr në formë se si do të ishin në të ardhmen, në botën e shpirtrave dhe ju ka marrë besën atyre, ju ka thënë a nuk jam unë Zoti juaj? Ata gjithë i kanë thënë Zot pa përjashtim, patjetër që ti je Zoti ynë. Po ka thënë keni kujdes kur shkoni në botën e dynjas, ku jemi ne sot. Kujtojeni këtë beslidhje, një beslidhje që ja kanë dhënë të gjithë, por pak prej tyre e mbajnë këtë besë. Një besë tjetër ja kanë dhënë profetët Zotit. Çdo profet është një bestar, kanë lidhur një beslidhje me Zotin që ai do të qëndrojë në besimin e drejtë dhe do të përballojë të gjitha vështirësitë që do t'i vinë atij për kësaj, sepse profecia është nga profecionet më të vështira. Prandaj çdo profeti është kujtuar beslidhja që ai ka dhënë Zotit. Ka edhe një beslidhje që ja japin besimtarët me Zotin. Besimtarët janë pjesa që e kanë mbajtur beslidhjen e parë dhe ata që qëndrojnë beslidhjes së profetëve. Çdo besimtar ka një beslidhje me Zotin e gjithësisë. Atë beslidhje ai e ndjen në jetën e tij të përditshme, në zbatimin e urdhrave që Zoti ka caktuar me të, në largimin nga ndalesat, nga joshjet, të cilat ato janë vetat të joshin të tërheqin, por është kjo beslidhje e cila që të mban frenon edhe si puna e dikujt që i ka dhënë besën një personi edhe i qëndron besnik kësaj bese, çfarëdo lloj vështirësish apo joshjes që të vinë atij në jetë.
Edhe besimi është, letë fjala besim, edhe ne e kemi prej gjuhës Shqipe, jem prej besës, është bes, është bes, edhe ai që je besën, fjale dhënë, është një besën lidhje. Zotit, ai duhet ta mbaj këtë bes, edhe sepse shpërblimet e saj janë shumë të mëdha, edhe shkelja kësaj bese ka pasojë shumë të mëdha. Kuptova, do më thënë që brënda kësaj beslidhje që kanë lidhur profetet, vazhdojnë edhe popujt e tyre, ndjekësit e tyre janë brënda. Brënda beslidhjes. Ka edhe mirësi, pa tjetër kjo fjallë e dhenë, por edhe përgjithësi. Edhe përgjithësi. Kru që duhet të ndjejë gjithë se cili për besimtarve pikërish vetëm pjesë të kësaj beslidhje të madhe që Zoti ka lidhur me profetet e ti. Dikur që flitet për luft, flitet me detaje për të luft vërtet në raportet të ndryshme, do më thënë, të vogla ishin forcat e muslimanve që drejtoheshin nga profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë me të, dhe Ahzabët ishin të shumtë. Dhe pas luftës ka sure, më falni, ajete që flasin për marrëdhënie familjare, vemi tek shtëpia e profetit, përsëri në raport me gratë, si trajtohen gratë e profetit në krahasim me gratë e tjera, apo cilat janë dallimet që ndoshta edhe profeti vetë bënte ndaj grave bashorteve të ti në raport me të tjera, si ka qenë ky raport? Si që ditë, profeti Muhammed a.s. është njëri familjar, është njëri që ka bërë jetë familjare, të më thënë, ka qenë bashort, ka qenë prind, ka qenë gjysh. Në këtë sure flitet për disa detaje të jetës familjare të profetit Muhammed a.s. Pa tjetës që status i grave të profetit është status ndryshe nga gratë tjera, dhe ne atyre ju themi nënët e besimtarve, se bashkëshorti i tyre është njeriu më i veçantë me statusin më të lartë në botë, automatikisht ato ishin gratë me statusin më të lartë. Po jo më të lartë, por është statusi dhënë nga besimtarët, do të thënë respekti vetëm apo i dhënë nga Zoti. Nga Zoti, në orë, më thënë. Ka dhënë Zoti pasi janë mbrojtur, mbrojtur në Zoti thotë o gratë e profetit, nuk jeni si gratë të tjera të botës. Do të thënë që duhet ta kuptoni këtë lloj statusi sepse jeni gratë e profetit më të zgjedhur të Zotit të gjithësisë, pra është një farë edhe përgjegjësie nga një tjetër. Mirë, po aty në jetën familjare të profetit alayhis salam ka dhe diskutime, ka dhe debate, ka dhe vështirësi. Edhe aty ka një diskutim, një debat që është treguar në Kur'anin famullart, për të na treguar që ky profet nuk ka gjë intime të fshehur, çdo gjë është publike, që të marrim mësim të gjithë. Prandaj themi që ai është profet që është transparent nga fillimi deri në fund, kur disa prej grave kërkojnë kushte më të mira materiale, sepse kushtet që jetonin ishin shumë modeste, ato do të jetonin në dhoma të vogla, që mund të ishin 2x2 apo se 3x3 të pashtruara, një pjesë e madhe kohës shkonte po edhe pa ushqim dhe pa gatim. Kur shifnin gratë tjera që kishin status më të lartë, natyrshëm që ato kërkonin diçka më të mirë, dhe profeti në përmjet Kuranit famullart tha, nëse ju kërkoni jetë më të mirë, kjo është e drejta juaj, por unë kam zgjedhur ta bëj jetën modeste, askete, nëse keni dëshirë, unë ju divorcoj, ju ndaj, dhe është e drejta juaj. Nëse do të rini, për të ruetur këtë status kaq të madh, jeni gratë e njeriut më të dalluar në botë, gratë e profetit Muhammed a.s. të quajtë ndryshe natë besimtarve, atëherë ju duhet ta pranoni këtë jetë dhe jeni të kënaqura që jeni bashkëshortë të këtij profeti. Edhe në fund ata patjetër që zgjodhen jetën e profetit Muhammed alayhis salam dhe merituan këtë emër deri në fund, nënat e besimtarve. Është vërtet. Dhe pyetjen e fundit edhe ajetin e fundit bëhet fjalë për ajetin 56 kur flitet për mirësinë e salavateve, domethënë të përshëndetjeve që i bëhet profetit. Cila është vlera apo të themi detyrimi, ka detyrim që të dërgojnë përshëndetje apo thjesht besimtari begatohet me mirësi nëse kryen përshëndetjet e pashërbërit? Profet, shumë shkurt, se edhe kohë nuk kemi shumë, është profeti Muhammed a.s. thot, ai njeri që do gjonë emrin tim, duke qenë besimtar dhe nuk më lëshon mua salavatë, për nuk thot, a.s. paqja e Zotit, thot, ai është prej koprasve. Pse është prej koprasve? Sepse një mirësi kaq të madhe dhe ti nuk denjon ta përmendë qofte me respekt, më thënë këtë regonë kjo është kopratësi. E dyta, një salavat është një lidhje, edhe pse në distancë të largët kohore një lidhje, një beslidhje, besnikri, që ne ja kemi dhënë Zotit dhe profetit, që ne jemi pasuesit tuaj, jemi shumë krenarë që jemi nxënësit tuaj, por në anën tjetër është dhe ka një shpërblim shumë madh, sepse një salavat i kthehet atij personi që thot me 10 lutje që vën profeti Muhammed alayhis salam për të. E fundit fare vetë Zoti i gjithësisë dhe engjëjt e tij çojnë salavat
mi profetin Muhammed a.s. Pra ndaj thot, o ju që keni besuar, dhe ju lëshoni salavat, pra përmendeni me respekt, me emrin e këtij njeriu, ku përmendet emrin Muhammed, mos e lini emrin e that, por shoqërojeni atë duke thënë paqja e Zotit qoftë mbi të, se vetë madhështia e Zotit dhe engjëjt e tij e bëjnë diçka të tillë ndaj këtij njeriu. Pra është njeri i madh, edhe tek Zoti, edhe tek bashkësia e engjëve, po edhe tek bashkësia e njerëzve. Prandaj një besimtar, një salavat, që do thotë një lidhje, tregon që ai është shumë krenar dhe shumë besnik ndaj beslidhjes që i ka dhënë profetit Muhammed a.s. A ka do një moment të caktuar, apo dit të caktuar, ku ka vlerë më shumë pikërish kjo dërgimi salavate dhe në gjdo, profetit? Në gjdo moment është rëndësishme, por sidomos ditën e Gjuma, që është dita e veçante e muslimanve, madje është transmetuar që njeriu edhe kur ka halle, kur ka probleme, nëse lutjen e tij e bën në formë salavatësh, pra duke lëshuar përshëndetje mbi profetin alayhis salam, kjo i kthehet atij në lutje. Është lutja më e mirë që bën edhe ai për të qarë hallin e tij, problemin e tij. Është një lidhje shumë e fuqishme. Dhe profeti alayhis salam thotë, nëse ju më dërgoni një salavat, mua Zoti më jep mundësinë t'ua kthej me 10 përshëndetje dhe 10 të tilla dhe ju do të jeni nga ata njerëz që meritojnë ndërmjetësimin tim ditën e llogarisë. Salavati është lidhja e fuqishme që ne mbajmë me profetin, që ai ta mbaj këtë lidhje me ne ditën kur kemi më shumë nevojë për të. Atjetër sepse ajo ditë ka për të qenë dita që ai do ta udhëheq, le të themi, ndjesit e tij dhe do të marr përsipër të kërkojë tek Zoti i madhërisëm faljen edhe lehtësimin e gjithë atyre që janë kusuret edhe nevojat e të gjithëve. Dhe kjo është, le të themi, padyshim një diçka që vlen për ne, jo për prapë, edhe në këtë rast vlen më shumë për ne, kjo mbajtje lidhjes me profetin, sesa për atë. Unë ju falenderoj për të gjithë komentet që ndatë këtu me ne, ishin 6 sure, ishin shumë do me thënë, por falenderimi të konë Zotit gjithësisi në e mundësoj juve të parit, por edhe mua për t'i nëzirë, le temi, ato gjërat më pikante. Ndërkohë që sot për të qenë edhe jashtë studios është një ditë festive për besimtarët e një komuniteti tjetër ortodokse dhe urimet tona si musliman shkojnë që edhe tek ata të forcohet besimi, të hapet zemra plotësisht, të kuptohet çfarë është tamam Zoti edhe besimi, që sa më shumë të shpëtuar edhe të fituar të ketë. Një koincidencë e bukur që folëm edhe për atë surën e cila fret pikërisht për besimin. Fret për besimin, ku muslimanët i kanë vërtet shumë të vlerësuar besimtarët që besojnë në një Zot. A ky është kushti i vetëm, domethënë. Fet monoteiste atë kanë. Fet monoteiste këto janë. Atëherë të nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për të mbrëmje. Ne do të rishihemi përsëri nesër për të ndjekur komentet e sureve në vazhdim. Unë deri nesër ju uroj natë të qetë dhe të këndshme. Natë të mirë dhe mirë të takofshim.